Në vaki edhe ecje vetëm, kështu, ke nevojë ndonjë? Po, shpesh dalë me ecë vetëm, sidomos me skia, sepse ka herë për shkak të punës, stresit, dinamikës, thjesht njëri ka nevojë me qenë vetëm në natyrë. Edhe në fillim, kur kom fillu me dalë me ecë vetëm, njerëzit mendojshin se theshin a je i çmendur, sepse po tash përshësh se cilën herë më shumë po ka njerëz që dalin me ecë vetëm. Thjesht nuk ju rekomandoj njerëzve që nuk kanë eksperiencë mal me dalë me ecë vetëm. Më thonë, vetëm nëse krijon eksperiencë, edhe është një shtek që ti e din, edhe ka lëvizje, mundesh me dalë. Kurse nëse do me shku në shtigje ma të fella, nuk ju rekomandoj, sepse nëse s'din më orientu, nuk din më kthy, nuk din me parashiku motin, terrenin, kohën, atëherë mund tjetë rrezikshme. Atëherë mund tjetë rrezik. Si a del kur ke nevojë për motivim, për të vazhduar më tej? Kur kam nevojë për motivim, i mendoj do njerëz që më kanë motivu mu njetë. I mendon? Po. Aty e gjenë motivin. Pyetja e fundit. Si a del kur partnerja kërkon vëmendje dhe nuk dëshiron që ti t'jesh kaq i përkushtuar në hiking? E merr me vete. Kom qef me arë me vete. Ja, mendoj që në një punë që është guida malore dhe rrëfysi malore, partneri du të me qenë një person që të kupton, edhe që paka shumë edhe ajo është ajo, ose aj, në barët ajo e guid femra moshkull, du të me dasht këtë pasion, me pas pasionin e njëjtë. Për ndryshe, është pak e vështirë nëse nuk e keni dytë pasionin e njërë, sepse ka disa njërës që thjesht nuk e kuptojnë idenë e malit, nuk e kuptojnë idenë me shku dhe ditë largë, jenë mësu ma shumë me konformin, kështu që mendoj që personi është person që edhe e pëlqen njëjtë si une. Do me thonë, duhet me qenë që të kupton se për ndryshe... Tlen. Qysh ja del, tlen.